Në takim drejtori i Elem Turc ka informuar se kjo drejtori aktualisht është në humbje të madhe, gjë që si pas Sulejmanit nga ta shpëtojmë kodrën e djelit e blokon të rësisht mundësinë e zhvillimit të kodrës së djelit. Komisioni është para par të vendos për fatin e qëndrës turistike kodra e djelit, është formuar nga Ministri Ekonomisë Kreshnik Bekteshi. Sulejmani gjithashtu theksoj se në këtë takim janë shpalosur dhe keqpërdorime të cilat bëhen në këtë qëndër turistike, dhe se me ardhjen e drejtorit në funksion si pas avziut, këta keqpërdorues po luftohen. Drita Abdiu Halili nga Komuna e Tetovës ka prezentuar planin urbanistik për kodrën e djelit. Për këtë Sulejmani gjithashtu theksoj se është bërë një humbje kohe nga Komuna e Tetovës. Drejtori General Elem Turc prezentoi gjendjen aktuale të qendrës turistike Kodra e Diellit, e cila është nën menaxhimin e Elem Turc. Informata që potencoi drejtori disa nga ata treguan reflektim negativ të kompanisë të cilat ai menaxhon, gjithashtu me numrat të sakt tregoi se kompania të cilën menaxhon tani për tani është në humbje për 75 milion denar. Dhe e njëti reflektim vjen pasi që Elem Turc ka në utheqje disa resorte të ndryshme në Maqedoni, të cilat nuk janë as pak profitabile, dhe njëkohësisht njëra ndër elementet kryesore për paraqitjen e asaj humbi është edhe menza e rreg Bitole, e cila është nën ombrellën e Elem Turc. Kjo është një ndër elementet kryesore për mos zhvillimin apo planifikimin e investimeve të reja dhe njëkohësisht element kryesor për bllokimin e çdo procesi për një rimëkëmbje të qendrës Kodra e Diellit. Gjithashtu prezentuan edhe shumë keqpërdorime në resortin turistik dhe me ardhjen e tij në funksion demantoi se disa nga keqpërdorimet po i lufton dhe për të njëjtat ekziston edhe sanksione ligjore. Përfaqësues nga Komuna e Tetovës prezentoi dhe tregoi se plani urbanistik është në përpilim me sipër dhe se i njëjti do tentoj të tekaloj dhe gjithë procedurat përkatëse sipas ligjit për planifikim hapsinor. Njëkohësisht, ne këtu si pjesë e iniciativës reaguam në mënyrë konstruktive që Komuna e Tetovës derisa ka humbur kohë dhe nuk ka bërë lëvizje adekuate kualitative me planin detajuar urbanistik, të cilin fatkesisht e përpiloi vetëm për vikend lagjen dhe jo për gjithë resortin turistik, ne kërkuam që në mënyrë sa më të zhdërvjellë dhe në komunikim me gjitha institucionet përkatëse të përpilohet plani detajuar me një trajtim më bashkohor dhe planifikimit e reja t'i parashohin në bazë të normativave për projektim në vend me lartësi mbietare dhe me kushte specifike klimatike. Plani detajuar urbanistik duhet të përpilohet në përputhshmëri me kapacitetin turistik që ofron resorti turistik Kodra e Diellit. Ngulfatja dhe bllokimi i qendrës turistike bëhet pasi që nuk kemi edhe parkingje adekuate dhe në këtë pikë u bisedua që në mënyrë më të përshpejtuar të fillojë dhe planifikimi një teleferiku të ri nga Tetova deri në Kodrën e Diellit. Për të pasur një qendër turistike ekologjike me zero emision të djegjeve të karburanteve, e pashmangshme është ndërtimi i teleferikut Tetov-Kodra e Diellit. Unanimisht nga të gjithë përfaqësuesit u kërkua që Komuna e Tetovës në ankandet publike dhe në angazhimin e kompanive për pastrim dhe mbimbartjen e rrugëve të veprojë me maqineri adekuate për largimin e borës, edhe atë të veprojë sipas kushteve dhe infrastrukturës që gjendet në vend, maqineri mobile praktike të cilat po bëjnë punën kualitative në vend.